Αγούνα. Στάτε κάτω από την πλήθεια. Γούνα χαραγούνα. Τρεις νησινιά. Άγιε να σύπρε. Μάλλη θεία μου. Τρεις εικα. Μια. Μίχτσικα. Γεια. Σκέν. Φοέ δεν τσακουητή με έξω. Σκέσου. Για να με δεις. Σκέμι. Πώς το κέβει. Σκέσου. Στην προσθέμι. Γκρίνδι είναι νορμάλ. Γεια. Στα όντα το γκρίνδι είναι μαραμάν. Γκρίνδι είναι σφύε. Γκρίνδι είναι ντρομάριε. Γκρίνδι είναι παλά. Μέντε. Γεια. Μας κέβει εσύ καμομίλ. Τσάμα. Καμομίλ που μαμάλ. Διούν. Λάιβα η ομαριέτα μοράμα. Πασάς. Στην κοινωνία μου, ασούλα. Φουάτε, μου και μπερδέσαι μου. Φεξού,
Nga zarja dulin si bom më bëmë. Të gjova që ndofta nga që kisha mëndjen të kato kujtimet e burgut. Sa të gjoj nga këto Abdul, mi shi koqe më bëhet. Ore, që lirë ka avani me qështim? Sa në bërmuze. Si, po, burgun e spaqe. Sa i bukur që ka avani. A, shtu, e. Më shëllë. Ta shoq, Abdul, nuk do taj një. Edhe më falë, nuk do të ankojmi muzera tila kemi më mbalek. Tregojnë kulturën, e tregojnë identitetin e kohës, të pojam të stres. Ora, unë nuk po marrë veshë. E po shtë marrë veshë ti, ma ka thrash, shtë marrë veshë. Vëri veshë i bisedë, zë ta marrë veshë. Mo sa ki më një ke, ke i rejnë ka kur bëjmë mua betë neve këtu të shi. Po si zënë që me të? Unë të gjemi i rejnë. Ja, po jo thashtë, mos ndosha, se gjelozia është ferra me poshtre e qifteve, ndaj të themi. Jo, ora, po gruja ime nuk është fara gjelozë, s'du të shumë. Po të re, pas ka ma lumi, këtë regon që e sërdoqë, që s'ka se si. Po re, vani, a e kuptonë se që po zërdoqë? Ma më që janë këto gëndje më të ore, të mirë. Shiko, meri qita shkretën. Po. Edhe duku në shoqata se ke konë që nuk duke shëndere. Kërët, nuk e më konë, vrejti me vendës, po. Edhe s'kam se më rartullë. Kur vishove, tata bashkëvojtë, si që si bëhë. Binde të të kushori të vi, Andea, se kjo e indiferent po në me në qafë. Qfar do të bindje? Së përmonë vesh, he? He? Sigur. Tava, ma. Si? Sigur do dojtë tava, shikojnë që këti, shikojnë që. Tava. Shikojnë. Shikojnë. Ta ja. Po kështë dundu, po kështë dundu. Edhe gjash i aftër ishtë i Abdul të të spegosh, dëngej. Ska më të marrë mësh, ska më të marrë mësh. Pa të qështë të tema, atë e resho që. O e ngorë të rengosh, e vetë të tema. O i otos, atë e ka pëzën dhe ka krevati ku për në shudu. Që në vetë? Stambajmë, Abdul, a i vetëm për të premjere shu. O i jota, o i otos. Pa të s'kishtë aktava të ishte bosho, pa. S'kishtë? Pa. Ua, më rëndë të pika, do më ke mërveshët mua. Doke qënë, doke qënë Abdule komshiu, edhe me lira se... Kur më vjenë e erë shumë një shqipjekur, bëjën keqë. Me alivane, bëjën, me alivane. E kënë nga mungesa e mishit në burkë. Basë, kur tërë pastaj, tërmite shumë. Drejtë. Do kështu më kanë dozër dhe mune. Për qarë borën zi? Po le, të një të tregoj historinë e misit i pribotë, se janë vojtka, mos Andri, janë vojtka, jo shaka, janë vojtka. Po u dhe shëtë disa, ako mos kam hyrë në temë. Po qarë të disi? Po i kështë të marrë zhveshti, do marrë zhveshti. Po qatë i bëjmë, qatë i bëjmë, shmervesh. Ka pompë me defekt, që që i vogli ka djera ajera. Po, ku e lëmë? Ku e lëmë? Po ke mishë më atur, pe mishë më ramanë. Kur të lëna burgu unë. Isha ka që uritur për mishë, sa që kur më thyrë në fshatën. Jeve, më po që me i qënë që në herë. E hëngra me ka të babëzim. Ba të mirë. Sa që dëshë vdicha? Ja. Do t'i thyrë më qënë të drejtë. Drejtë, edhe më shumë ndonë. Që? Sa herë më vjenë shumë nga më halë në një herë mishë pjekur. Si bëjmë keqëfare me alivane. Se kemi dhe nga burgë po. Edhe nga taloni e kemi. Arvani. Ula. Për kallën time. Ose unë jam shmëndur, ose ti duhet vizitohet. E për shatë të bëjnë, shatë të bëjnë. Pa e të gjionë, mora, vëdullë, mora. Me quajnë të shmëndur në emër, ne që luftuam për të demokraci, mora. Për të qëtë. Këtë i, mos u thëmë në këtë se kjo është zotri burë, edhe po vazhdove kështu, do kesh punë me mua. Mora e zotri, a e kuptonë dhe që kjo po fërë nërë zira? Nërë zira po fërë ti? A për qëfar burgo ka fjanë zotri e jëtë, si s'pomarve? A, për qëfar burgo? Po pëse nuk e di ka të uriri jëtë që të kanë burë? Stop! Këtë e një këtë ishtë. Këtë probleme familjare, probleme nga mendja këllë. Dhe ty një që ofte të rea grua jam mirë të përnë, hakun të përnë. Më rea grua e mua? Po dhe të përnë mirë. A kërë është kulmi. Dhe gjamë rësë të ri. Mos e zërë gojë kërëtime se e di të punë e përnë. Sandri! Që? Iro, leo, rritë. Trajnë, salë, trajnë. Janë e si shka mendë këtare, një gjamë uatë.
Dhe gjokuri, gruja ime është tema me ndershme në botë, dhe qofse ty t'ka shtifur ndo njëri... Dhe qofse gruaja jote është ndershme, gjë që unë nuk duhet avë në diskutim, kam për shtypjen se je veti për ndershme, mërë zëtëri. E pëse që kemi për ndershme? Unë i për ndershme? Po nuk e shikon më kapot këto kush e dita broshkula, duke më zbesuar në asë gjenë ato që kemi mëgajtë në veti, gjove? Unë nuk besova. Po nuk besova dhe jini të mostra ju. Më mosterun? Po. Se më kalë bëtyve në përburqe, edhe tani më latë pa familje, eh? Oh, në më andull, në më andull, që bëj më andull, andull, po ti në burke që një urtë më andull. Më rëzërtari kuqë, që lutëm, andull, që të sotë. Njëra burke që një. Që të sotë. E përna, njësë në keni marë spiti, të rjetëm ju. Përna, më andull, që të sotë një, kësë një glenqë, kësë një glenqë, kësë një glenqë. Qetso! Karikatur! Rima të gjithi karikatur! Ha, karikatur! Të lutem, Abdus! A që të t'fosh, mëmë? A që të t'fosh? Dajnë, të thonë! Ha? Nuk dajnë, të thonë! Kur t'allë është me të njësë me nevojtë të tjere! Mora vesh apo jo? Dajnë, mor maskara! Po dajnë, mor! Mora diktator! Po se është nga ata? Mor inkuzitor! Po nuk është nga ata, mor nuk është nga ata! Po se një glenqë, mor, se një glenqë! Edhe, mame tolerancë, mor Abdul, mame tolerancë! Mirë, ne do tolerojmë të rjetën. Ne, ta ka thënë, kështë. Hajde, të bartë mirë. Tule, djallë. Hajde, njëtë në mirë. Mirë, Abdul, njëtë në mirë. Njëtë në mirë. Të qëro? A vërdo. Mos e qërë, pa mos e mirë, abërë, pa. Njëtë në mirë dhe s'pallë shumë që atëve. Na, Abdul, kartat. Urdo. Njëtë në mirë. Hajde, njëtë në mirë, Abdul. E qëfarë? Po, çpate ti, eh? Si të erdhe ti, gjedurin, çpate? Çpate në unë, po çpate e i qim qëllër kokë? Jo, që të jeta në shkri kokë, mare vesh mora, zoj. Mare vesh, që ishte hame se leja burgjeve që thoshe ti, eh? Se diti, po imi që persekutuar, ne? Persekutuar, ti? Jo, të vetë me nje. Mba në mend, kur direktoria, po krushku, desh më shpinte mua për edukim në Boriga, a në Borizane, mba në mende. Po si s'ho që dorë një në këto më ka dëgje, mojë? Nuk ka, e që dorë, erdi kona tonë tani, është epoka tonë, Sandrish, epoka tonë, urdra! Po kjo sheshtë? Pas ke bërë një së dy vjetë burë, ti? Jo, kemi bërë, se që ditësh? A, kemi thënë neve që Shqipëria është një burë qitare, kemi thënë apo ja? E kemi thënë? Edhe kam përgabim, jo 22, po 62 dhe ka thënë, që kur jam pjerë, po s'kam zemër, nuk kam zemër, s'kam zemër, dhe se prejta. O, kësino së prejt! Qa të bëj? Duhet të blej atë magazinën u me ato kartët me vlerë, kam të kalemaj pa bukur, e më vjen ti me ato, dhe ato gomar lajqet, me ato putar lajku në temë, edhe më krysh të pazari që u prish e marë shmanet marë. Për kohën time, unë do vetëm denoncën i shoqatë. Ja, mi shko për i dhemë tete, sënë. Edhe të remira, ja pasaj të kam vënemri, të ty, mërë vesh. Ke vënemri? E, të kam vënemri, apo si? Të kam vënemri. Po, rezulton një qiki i tërnuar për kushe disa vjetë. Gjithë e merë. Do të marit, o për të qmendur, o për provokator. Edhe këta e bërë, vëvani. E bërë, kushe. E bërë. S'kisha bërë në njërë nga to, me kartat shumë e vlerë. E thash, do t'a bërë, Gjovani. Do t'a bërë, Gjovani, sikur qemi që pëndaj. Erre, Peru? Në më një. Si ke lore? Mirë. U lore? E more vesh ka ndodhur? S'ka ndodhur. Nuk e more vesh? Jo. Ha gjelëtë? Kam të gjithë që kam pare. Po, zhjen gjithë palati. Me që thash për të quditur, që nuk po bëndak i sot. Olgan, që ka ndodhur? Vani, më në fund, e bleu magazinën. Shumë mirë që e bleu. Shumë mirë. Pastaj? Si pastaj? Po Vani, mërë skandalozi, shëpit me bend. Ka hyrë në bashkëpunim edhe me një italiane. Imaginon do të? Jovan Bregu në bashkëpunim me një italiane? Kurse ti rio, di ziri pa punë që ditë në shumë. Jo, e para e punës. Mos më nga të rohë mua me bataksin të tilë, me sharratan të tilë. Mirë. E dyta, atë njeri nuk dua të ashof me syliri. Jo, do të ashof se ke krushki dhe të vajzën për vjallin. Nuk nga mushk të pike zezë. Pike zezë, tuaj. Si vajti kjo punë kështu, e?
mbrapsh. U bën zëngjinë sokaqarë. Njërës e sokaqeve. Po këte bërë si zëngjinë vetë me duarte tua? Ja dhe vetë magazinë. Nuk e dhash të ri. Po, si që? Ja, nuk e dhash, ja, apo jo, nuk e dhash. Ma mori kalan nga brënda, apo jo? Ma mori me drezi, ma zuri pishti me rot, apo jo? Me rot, apo jo? Si për jërës, si për jërës. Se ti ishte për ne të dy, kam bajti njëriut nuk shkete kur në të shtëpit. Shumë bukur e vetë. Po të shtëbojmë. Po të shtëbojmë. Shtëbojmë. O, pero. Ha? Po tani. Si. Po tani. Shtëbojmë. Nuk e kuptoj këtë që shka pyëti, shtëbojmë. Po e pa punë, o Perikli, e pa punë. E pasaj? Si pasaj? Mosë e... Ndërmën të mëndash... A, që i njerë të mëndalliki, se s'ka në temë përra murë për mëndalliki tani. Dhe gjo se... E me ndove me gjakë sotësi për para këtë fije. Do të një fatë mos ndeo, mos ndeo. Jo, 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 falti, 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 falti. Sikur ti lutemi vani, të na gje një punë për ty. Se më i liri. Ka që poshtë pas kanë rënë vlerat e të psoqi, e? Po, po ka rënë poshtë vlerat e ti në shoqi, por e mëse poshtë të bëjmë, more për i ki, në halë. Nga halë, nga zori, e? Unë punëtor magazine të Jovan Bregu, e? Unë lypës i Jovan Bregu, e? Të përshkel me këmbë Jovan Bregu, mu, e? Ta marë mishtruar, pa mos në zinjë, pa mos në zinjë. Pra ke qënë për para se sa të bëshë drejtorti, kur martuam bashkë, par ke qënë. Ue? Pa në kuë, punëtor ke qënë. Punëtor ke qënë, punëtor në së shprapë. Edhe këtese, edhe këtese, ha? Se po gënjej. Ku, pu, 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 unë punëtor se Jovan Bregu. Unë lipës i Jovan Bregu. Korë, korë, korë. Korë, le t'jemë. Ka vlerë vetëm paraja. Bërë vesh, nuk ka vlerë ma jo fedra jote prej burokrati, prej drejtori. Ke paraja, dhe njëri me vlerë. Ke paraja, e tërë me. Paraja të zënë të sytë dhe u verbovë shfare më kështë që e verbua. Po dhe këtë ma fe ma verbuar. Ma fe dhe këtë, kalim dhe vetë shumë. Po dhe këshuja ma, ajo sedra jote për drejtorit, ta shpuf të gojnë brapa, se më plasë e buzën. Ashtu, e? Se plasë a buzën, se në gjiva jetën o në ty, e? Bravo, Liri, bravo, se në gjiva jetën, se kam bajtur keqën, e? I arrove të gjitha, e? I arrove të gjitha, e si të kam bajtur unë ty, e si keqën e ty, më alamet Liri, Liri me hale, Liri me derte, e? Gruaj e shoku drejtor, e? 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 Si, Erko. E unë edhe fëmi, një bëra, që të të ruaja linjat, nda je kështu si balarinë, kështu, e? Për si, bëj? Kush të kërkoja të privilegjë? Si. Të lutëm, lërë, këtë më betë në kajtë në mosi, hymë më betë. Më nëzive jetën, më nëzive jetën, liri, liri më nëzive jetën, më nëzive jetën. Edhe këtë më fejë. Ta tash. Edhe këtë më fejë. Jetën në këtë zirë ti. Ai skalo kërkosi si kokoshin ndaj fletë. Ashtu, ha? Ashtu. Ashtu, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, po vërpula zgjë kokoshar tani. Po shumë ndër. Po si? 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 Po Alo, oh, Zoli Bani. Jema i Krushke. Si jeni mirë? Faleminderit. Së ndesë mirë. Si ke qenë? Krushke, si e kam? O, shumë mirë. Pa të qupë, si e kam? Derës vjeshtë, derës vjeshtë. Temi, Krushku ne kam aty apo? Po. Ma jepi që. Ja, një minutë. Hajdi se ty të kërkonë. Ike, ike më bushu me gjitha. Po vjenë, si e kam, mama, si e kam, Zoli Krushke? Zoli Komandu, ai. Do me thënë zotin drejtor. Që janë këto që thua Morizi, po shtu nuk e thuen për Krushku në këto gjëra? As na u prishita, nuk e shekhon di. Ti që mire keti për koktime se a i ka rezik tjetë në shikë. Una pika burë. Me se nuk e qasin, atë nuk e qasin. Alo! Alo! Urdo! Zot Ivani, të në falës pak se... Ka shkuar pak të në banjo. Ja! Ja, të vizu da. A ti qenë ka? Po, aty. E mirë, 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 po e presim, po e presim. Si do të presim, si do të presim. Si kur të adhik të abështë dhe mbi kaqë. Që nga në hale, Krushku. I paska bushur, i paska bushur, po rritës. Kej qenë Marjeta, shpirti Marjetës, tuaja Krushku, sështë. Marjeta shi, rritës shi, rritës, si t'ja them. Të shkarkoj njëri biri botës, e pasaj një adhim, pesh në halë.
Haide, mă rămere telefonicul și zice ce deri că contă băi tietre. Nici mai mă gită. Ai tambari de ribrvete. Nu că două. Alo? Urda. Zot Ivani? Urda. Tot afară spate, ca pac de viață. Pava șalaș. Pava șalaș. Băi, mă zgnute. Dacă-ți gândi biftec, șumă. Biftecă, cu indietă-n biftecă, ne mori, Zot Ivani. Fasule, ca. Vă tu mira, i-am tu mira. Vă bărți păcurată, plavonsul la fasule, avem ne zi del nga baia. E plecherie sa apetari sa fi bărți. Nu am nici în bani. Un mămar de căge, mămar. Tani, ce i-am papunun. Tani, ce scamparaun. Tani, u pleacaun. Ce-mi gane hal, Crușcu. Un hal tumat, ce-n hașun. Po. Stigă-te, mare, vă spun să-mi venie. Tu ne-a, Crușcu, să-i cum dure. Crușcu, o să merg bani de Crușcu. Așa ai bărbura, cu. Vorbe și-a bărbura, ce-a mai Crușcu. Haide de folie. Haide de folie, să duc tu lângă telefonei. Mervești apoi eu. Sonte do ta grin bani. Popo, ăștă me diare tu ai. Ce ți-ai mori ce te zâmbă puta, ave, mă, să vă șop. Tu ai. Pupuna, tu prove, eh? Alo. Alo. Alo, Ivani. Mă vien su mă rămâne, pot să-mi prapo. Do ta pesi ce te pacte, ca îmi do diare așa, Ivani. Ciu, păi pesi. E pe, e marmovon, e marmovon. E marmovon, ne crușcă. Și coi punem, și coi punem. Sista vien tot na veche, nia god sa bun. Pu. Mua cum vii tu? Apa tu? Goja grua. Si ma perdridesi in telefon, mea ta. Mua s'perdridesi? Si boliste Rockefeller. Ma, vas, pa do ta respecta in fund fune, te cam cruci. E diu sa respecta un tipo. Si vo periclitul, lutem shum controloi fiala, de mo su bai harbut. De Giorini? Kso? Chico? Car? Se shfoi me nje, dhe bai divorti nu. Mi gjithë e jam papun. Ua, po dhe këte e the mërë bu? Po sigurisht. Po shkojrë, bëje divorcë. Qo se nuk më ke dashë në jetë, urro edhe bëje divorcë. Po sigurisht, jo të bëj. Po bëje, ore. Po bëje se më nëzive jetën, gjelozit drejqit. Ua, të nëziva jetën. Po më nëzive. Ta një bakë 30 vjetës, u bëra gjelozën, të nëziva jetën ti. Qiko, mërë të ty të duat. Jo, mërë ti. Se është aji, aji Rockefelleri, aji Bataksiu me Benz. A i që hyrë në qëtine e krusku me maska për të vjetur telebingon. Nuk e maska! A kur mund se maska? A kur se maska? Qfar t'isem? Qfar t'isem? Ta një të uaj që krusku është kaps. Shko. Shko atje, ha? Tuaja. Kokën e Elsën, ti sonë ke lojtë rëmën. Dere Elsën, ti nuk ke burgjith në regullë. Dere Elsën, ti. Shko. Ku të shkoj, mërë? Edhe ti se vjetë apë. Po. Nuk shkoj. Kur më shkoj? Së vjetë gjithë në apë. Aj, vani unë. Aj, mjeri unë. Ta një e mora vesh. E mora vesh e që është pasurija për gruar. E që është pasurija? Magnetit mërë. Magnetë, mori shkret magnetë. Lufto unë gjithë jetër për ndershmëri unë. A, ndershmëri. Lufto për këtë familje unë. Për familje unë. Për të grua. Për të pi, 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 Gjua bosht! Po ku e gjithë e gjithë këtë tjallorë sot? Po e helë, farmake, pas ke patra të gjithë? Në bërësirë! Po e gjithë pashatë! Në bërësirë! Alo! Në bërësirë! Të qaj telefoni dhe unë nuk e kap më me dorë pashinë! Ashtë unë nuk e kap! Ashtë miliaterën! Hape! Nuk e hapë! Urbo të hapë! Urbo të shokë! Mërëma! Me të tërë? Mërëma!
Jo, si ku do në vëndin tonë. Si. Hamu të hamu. Njeri unë pa punë, e pa para nuk e do asë njeri. Se të regullon, se të regullon. Pse, edhe ti me variantin e asaj e? Jo, nuk e ti se për qa variantin për të që unë të shkoj dhe të bëjmë punëtor të firma Jo Bre, të Jovani. Ah, dhe i tu? Ja. Shko të uaj asaj, për? Qa flerë? Për e dhe i tu? Të bërë dhe i punëtori ati? Poj, ka andrë mund të sirë ndo njëre nekë në shpi, apo do të hamë titullin e drejtorit? Qërë të bëjmë, thot? Të hamë drejtorin, thot? Drejtorin të jashtë prafanicën, thot. Kjo është shumë malare, nuk janë të ndonë. Është e preger të mamë si kostumë për atë poshko. Ose, është e preger si kostumë? Kostumin, një gjithë. Qa fletë të sanë? Pa i s'ka lekë të blejë sapun, një dëqepë ka kostum. Thot, a i s'ka lekë për kostum, thot? Dëqepë ka sapun. U sapun të bëftë rruga, thuj, e shkosh e të shjafër. Shko? Ah, ja, këtë shjafër, kjo është shumë e nëndjë. A, mërë sanë, dhe... Njeri unë pa punë, se anë asë krimë bapë. Po të gjithër begurit të papunjen. Që që krimë atë s'ka si bëndë dhe? Mos e merë. Pse? Mos e merë. Se është aji. Aji, a Rockefelleri, i Menderi. Aji, Batakshiu me Benz. Aji, aji Rufjani që hyri me maskat. Në shtëpinë e Kruskut për të vjedhur telepingon. Po ku jeni, më lirë, po pse se ngrini telefoni, më gjanë? E, me të ba. Po ma një ka një orë të tërë në telefon. E dim, mirë që zeli ma i gjamisëri, të vejt e lalin, e, e mora magazinën. Po të magazinë, mora i krush, të magazinë, e da të nga për zhenë, shtrua mërë së në matelitet, e dhe sa po nga e vilaj, mi libi djali, që pa përë, po e sa më, po e së që ka, e, Ajde moj, ajde moj gjithë, eja moj, eja moj këtu moj, eja moj këtu e. Mau, kruske, mau. Nga gjithë, nga gjithë. Nga gjithë, nga gjithë. Ajo, pasë në mërë. Atoli, hajë gjithë, hajë gjithë. Të të shkëtë marë kruske, këtë në fërë. Alo? Alo! Alo! Kuka bivani? Ha, moj kruzga! Të në roj! Të në roj! Të në roj nipqia! Dhe ki zvet, kruzga, dhe ki zvet! Po drejtorin moj aman, ama si e kam, eh? A, drejtori? E! E, ta nisa i pushoj diareja! Onene, onene, onene... Shkot këtë hequra jo ali...